Eksiola, si është programuar kjo seancë plenare, kur pritet të nisë edhe fjalimi i Varhejt? Po, Bruna, ka vetëm pak minuta që Komisioneri Europian për zgjerimin dhe fqinjësin ka mbritur në ambientet e parlamentit, ku për shkak të kushteve të pandemis, është përshëndetur me bryl me kryeparlamentarin shqiptar Gramoz Ruçi, dhe në hyrje të kësaj seance plenare, dedikuar në fakt për shkak të ardhjes së komisioneri dhe vizitës së tij në Tiranë, do të nisë pikërisht me një fjalë përshëndetse drejtuar deputetëve nga ana e komisionerit. Por në fakt, kjo fjalë e Oliver Varhej nuk do të jetë e vetë mja në këtë vizit në Tiran, pasi, vetëm pasi të përfundoj fjallën në parlament drejtuar ligjvënësve shqiptar, a i do të drejtohet në kryeministri, ku do të ketë edhe një takim kok më kok me kryeministrin Edi Rama, por këto nuk do të jenë të vetme të takime, pasi me njëherë pas takimit me zotin Rama, do të pasohet nga një konferencë për shtyp mes kryeministrit shqiptar, por pashtu edhe komisionerit, në orën 17:45 minuta, e me njëherë më pas do të ketë një takim me presidentin e vendit, zotin Ilir Meta, për të përfunduar edhe vizitën në Tiranë. Sigurisht ne do ta kemi vëmendje dhe do t'i ndjekim të gjitha takimet e zotit në Tiranë, por më duhet ta ndërpresim së bashku pasi shkojmë drejt për drejt në parlament.